Një fest e re, por që dëshmon dashurinë e banorëve të këtij fshati për të rritur lulet dhe për të zbukuruar shtëpitë e tyre. Ka qenë nisma e shkollës së mesme Bardhyl Pojani, që ka organizuar këtë aktivitet në fshatin Pojan, ku janë angazhuar mësues, nxënës dhe prindër, duke sjellë një aktivitet të veçantë me ngjyra dhe aromë trëndafilash. Kryetari i bashkisë së Maliqit, Gëzim Topçiu, tha se kjo fest do të jetë traditë dhe premtoi se trëndafilat do të vazhdojnë të mbillen në fshat për të vazhduar traditën. Jemi një fest të re në fshatin Pojan, komuniteti, shkolla e mesme e fshatit Pojan, zënësit, stafi pedagogik, kanë hedhur nismën e krijimit të festës së trëndafilave. Kjo për vetë faktin se fshati Pojan pothuajse në shumicën e shtëpive ka trëndafila, ka baça që urojnë me kujdes, dhe ne jemi bërë pjesë e këtij aktiviteti duke mbjellë sot në mënyrë simbolike një numër të caktuar trëndafilash në mjedise publike, por jo vetëm, dhe në mjedise private, në shtëpi banimi, dhe duam që këtë risi, këtë nismë ta çojmë nga njëri fshat tek tjetri, pse mos trëndafilat të jenë edhe një buzëqeshje për shtëpitë tona, për fëmijët tanë, për festat tradicionale. Drejtoria e gjimnazit dhe kryeplaku i fshatit Pojan thanë se për organizimin e kësaj feste u mobilizua gjithë komuniteti. Kjo është nga festat më të bukura, për sa kohë kam që unë punoj prangë komuniteti dhe prangë këtyre familjeve, është një feste që organizohet me dëshirën e vetë antarëve të komunitetit, njësisë vendore, mbështetje shumë të fortë nga bashkia, për të rigjallëruar jetën kulturore, artistike të banorëve që jetojnë në këtë komunitet. Dhe i vumë emrin festa e trëndafilave, që fshati jonë të zbukurohet, të lulëzohet, si që është trëndafili, tjetë dhe fshati jonë, i bukur, i pasër dhe i mirë. Zota Volin kishte në Tryez likerin e përgatitur nga anvisat me fletë trëndafili dhe dekor tufa me trëndafila e rëmir. Shkolla e mesme bashkuar Pojan ka dhënë edhe një shfaqje artistike me poezi, këngë dhe kërcime, duke treguar dashurin për artin, të bukurën dhe lulet.